TV Mitrovica, M1, televizioni i parë shqip në rajonin e Mitrovicës. Tani është një grup i cili dita ditës po dëshmohet si vërtet grup kualitativ TNT nga Mitrovica e Titos dhe melodia që shkurt titulohet Shkurt Shqip TNT. Vejo si me teke Unë jam like ta Unë jam unë Ma në zonë Nga në leshka Kuta që shoqë Dashuri e imja Unë jam marësëm Unë jam unë jam unë Marësëm Nga gurisha Kërë që shoqë Veshën si me teke Unë jam like ta Unë jam unë jam unë Marito Nga të leshka Thank you.